rritet numri fëmijëve të prekur nga viroza dhe infeksionet respiratore. Në urgjencën e pediatrisë në qendrën spitalore Nën Tereza, gjatë 24 orëve drejtohen rreth 300 fëmijë. Fëmijët e sëmur dhe prindër presin në radhë për vizitë. Madje ka dhe nga ata që ankohen pasi ka vetëm një mjek dhe duhet të presin kohë të gjatë sa të vijë radha. Gjashtë mjesit. Shërbim 3 orë, i doktor s'ka që të bëjë këtu, i doktor ke urgjenca. Rrinë rrëpë me 2 orë kështu më priti ati. Ditën e sotme, Ministria Shëndetësisë ka qenë në qendrën shëndetësore nr. 8 ku promovoi shërbimin 24 orë të urgjencës, si dhe u bëri apel prindërve që të mos shkojnë në urgjencën pediatrike për të shmangur fluksin e pacientëve. Rastet e virozave apo gripit mund shkojnë dhe drejtohen direkt në qendrën spitalore universitare Nën Tereza, por janë 4 qendra shëndetësore me shërbim 24 orë në 7 ditë të javës që japim njësoj shërbim cilësor me mjek, pediatër dhe infermier të dedikuar. Në Tiranë janë edhe 3 qendra shëndetësore të tjera që ofrojnë shërbim urgjence 24 orë, dhe janë ajo numër 6, 7 dhe ambulanca numër 10. Ndërkohë që mjekët pediatër shprehen se ditët e fundit është vënë re një shtimi virozave, por nuk janë shënuar raste të rënda. Ka fluks, me thënë të drejtë, në përgjithësi jemi munduar që ta përballoj mirë, me temperatura shumë të larta, me bllokim të hundëve, me laringite, me bronkite, rrallë kemi parë komplikacione si bronkopneumoni dhe infeksione të veshëve. Kryesisht kozgjatja simptomave është 4 deri në 5 ditë. Ndaj ata u bëjnë apel prindërve që nëse fëmia nuk ka përmirësim, duhet të shkojë patjetër te mjeku specialist. Në qoftë se temperatura e kalon mbi 4 ditë dhe prindi shef që situata nuk është e mirë, temperatura vazhdon me ritmet e larta dhe agresive, shtohen dhe simptomat e rrugëve të frymarrjes, duhet të bëjë një kontroll të dytë, nuk dhe ta shmangi këtë.